Situata alarmante në Itali, ku qeveria ka shpërsuar masat anti-Covid-19. Kryeministri italian Giuseppe Conte firmosi një dekret të ri sipas së cilit, duke nisur nga 26 tetori, të gjitha baret dhe restorante do të mbyllen në orën 18, ndërsa mund të qëndrojnë të hapura gjatë të dieles. Dekreti inkurajon qytetarët të mos dalin jashtë dhe të kufizojnë kontaktet, por nuk vendos një shtetërrim të detyrueshëm barkomtar dhe lejon që dyqanet dhe shumica e bizneseve të qëndrojnë të hapura, ndërsa kinemat, teatrot, sallat e lojrave dhe diskotekat do të mbyllen. Sipas dekretit, do të kufizohet numri i nxënësve në klasa dhe një pjesë e madhe e mësimit, sidomos për shkollat e mesme, do zhvillohet online. Ky vendim do të jetë në fuqi deri në datën 24 nëntor. Gjatë ditës së sotme, dhe qeveria spanjolle shpalli gjendjen e emergjencës që i lejon autoritetet lokale të vendosin masa më të ashpra kufizuese.